Në përgjigje të krye Ministrit Rama për të cilin vezet e përdorura në parlament tregojnë se opozita ka ardhur në shterim të plot, krye Demokrati Basha thot se partia demokratike është sot e vetëmja penges për Edi Ramën. Partia demokratike është sot e vetëmja penges për Edi Ramën, që të shëndroj tërë vëndi në Republikë të trafikantve, gangsterve, vrasësve. A i do të donë të që të kishtë Armando Prenga në vënd të qytetarve. A i do të donë të të kishtë Armando Prenga në vënd të opozitës. A i do të donë të të kishtë Armando Prenga në vënd të ndërkomtarve, por projekti ti është ndërprer. Në një postim në Facebook, Basha akuzon kreun e qeverisë se në tre vetë, dy i ka kriminel, ndërsa i treti, thot a i, është hajdut i uritur. Në vijim, Basha shkruan se Rama mori në mbrojtje një lacë me kobure në gjep. Nëse ka një fund të palavdishëm të fantazisë dhe krintaris, është të bësh minister Ahmetaj Nebeqajnë, të cilët kanë damkën e hajdutit që dalojt me kilometra larkë fundi shëmtuar i kreativitetit, të bësh deputet Armando Prengën. Më keq, ta marrësh në mbrojtje në të gjitha herët kur ky lac me kobure në xhep tregon veten. Edhe sot këtë bëri. E mori në mbrojtje dhe pse mbar opinioni janë të tronditur dhe Brukseli në alarm. Në vijim, Basha shkruan se në Habi janë kapur i madh dhe i vogël, se si një kryeministër i kapur në shtrat me krimin, vazhdon ta riprodhoi atë duke e shtuar banditët kudo e duke imbrojtur ata deri në fund, ndërsa thekson se demokratët, qytetarët, socialistët e ndershëm të majtë e të djath, do të aheqin këtë qiban.